Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e kanalit 7, ndër të tjera do të ndiqni. Rama takon fermerët, krijojmë kooperativat për t'ju përshtatur kushteve të Bashkimit Evropian, s'ka tolerime për shitjen e produkteve ushqimore në rrugë. Socialistët kërkojnë që Koriku të jetë afati final për territorialen. Arbian Mazniku thot për Vision Plus, se në të kundërt reforma shtyhet deri në vitin 2031. Bordi Transparencës rrit sërish çmimin e naftës, edhe benzina do kushtojë më shtrenjtë, ndërsa gazi mbetet i pandryshuar. Vendimi pasojë luhatjeve në bursa. Albin Kurti bën një hap drejt zgjidhjes së krizës. Thirrje partive kryesore të opozitës të propozojnë 3 emra për president. Duhet të jenë figura unifikuese. Ermiona Lekbello mbyll me vullnetin e saj rrugtimi në fermën VIP. Emocione të forta gjatë spektaklit, 2 nga konkurrentët surprizohen nga familjarët. Vjen të njihemi më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Kryeministri Edi Rama në një bashkëbisedim me fermerët tha se do të rikthehen kooperativat, pasi bujqësia duhet të plotësojë kriteret e Bashkimit Evropian. Duke përsëritur rëndësinë që fermerët rrisin cilësinë e produkteve, shefi i qeverisë paralajmëroi se nuk do të tolerohet më tregtimi nëpër rrugët e vendit. Fermerët në vend duhet të bëhen gati për t'u përshtatur me standardet e Bashkimit Evropian. Gjatë një takimi në Dibër, kryeministri Edi Rama lajmëroi se në Shqipëri do të rikthehen kooperativat, por jo ato të kohës së diktaturës. Por si kooperativat e Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian funksionon me kooperativa, por ndryshe nga kooperativat e komunizmit. Në kooperativat e Bashkimit Evropian, secili prodhon më vete dhe të gjithë shesin bashkë. Ka që thjesht është kjo punë. Fermerëve, kreu i qeverisë u la porosi të përgatiten për kërkesat e Unionit, pasi sipas tij Brukseli zyrtar nuk toleron kur bëhet fjalë për produktet ushqimore. Dhe siç kemi kaluar nga thertoret te kthesa Kamzës, nga shportat dhe nga tezgat në rrugët e Shqipërisë që ishin si korridore me molle me qep, tek niveli tjetër, tani duhet të kalojmë në nivel tjetër. Është e domosdoshme. Më tej, në asamblenë e Partisë Socialiste në Dibër, kreu i qeverisë hodhi akuza mbi opozitën, që sipas tij po lobojnë që Shqipëria të mos bëhet pjesë e Unionit. Po të shkosh dhe të thuash bllokoheni Shqipërinë. Mos i hapni rrugën Shqipërisë. Shqipëria është në dorën e krimit, Shqipëria është në dorën e mafjes, Shqipëria është në dorën e narkoshtetit. Këtë gjë nuk e ka bërë asnjë vend tjetër. Çfarë janë këta? Por këta janë ata që janë. Ne nuk kemi çfarë i bëjmë atyre. Gjatë takimit Rama dhe njëherë theksoi se Shqipëria do të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian brenda vitit 2030. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha lëshoi akuza të forta ndaj Ervin Salianit. Ai tha se ish deputeti demokrat bashkëpunon me Ergjys Agasin dhe eksponent të krimit. Berisha sulmoi dhe kryeministrin Edi Rama ndërsa i bëri thirrje qytetarëve për pjesëmarrje në protestën e 8 majit. Ervin Saliani do të ketë fatin e Lulzim Bashës. Kështu shpreh kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha për ish deputetin e forcës politike që ai drejton. Gjatë një bashkëbisedimi online me qytetarët, kryedemokrati akuzoi Salianin se ka bashkëpunuar me antar të bandave kriminale, por jo vetëm. Mashtroi vërtet një grup njerëz që ishin të votuar shumë mirë, dhe shkuan me pi kafe për akte miqësore. Verën e kaloi me Ergjys Agasin në dreka dhe darka. Shkoi në Durrës dhe mblodhi eksponent Partisë Demokratike që tradhtuan Partinë Demokratike dhe nuk punuan absolutisht asnjë ditë në fushat. Edhe ky përsërit fatin e Lul Bravës. Nuk munguan as akuzat ndaj kreut të qeverisë Rama, i cili sipas Berishës ka marrë urdhër nga ish zëvendës kryeministrja Belinda Balluku për të shkarkuar Elisa Spiropalin si ministre e jashtme. E flaku Lubi Balluku sepse Elisa Spiropali nuk mund të mbronte vjedhjen flagrante e klamoroze të Edi Ramës dhe Lubi Ballukut në takime ndërkombëtare. Dhe Edi Rama
e largoj atë me njëherë me urdhër të Lubi Ballukut. Kryedemokrati u ndal edhe tek protesta e ardhshme kombëtare 8 majit, duke kërkuar pjesëmarrjen masive të qytetarëve. 8 maj është një ditë për të gjithë shqiptarët. Nuk protestohet për pushtetin e Sali Berishës apo të Partisë Demokratike, apo të aleatëve të saj. Protestohet për votën e lirë të shqiptarëve. Protestohet për kundër plaçkitjes dhe varfrimit e mjerimit tyre të vazhdueshme nga kjo qeveri. Sipas Berishës, protestat nuk do të ndalen deri në rrëzimin e Edi Ramës. E menjëhershme ishte edhe përgjigja e Ervin Salianit ndaj Berishës, duke e quajtur Sali Koltuku, që e ka mbajtur pushtetin për 36 vjet rresht në kurrizë të demokratëve. Nuk ka asgjë më të vjetër në politikë se sa kur dikush që ka humbur lidhjen me realitetin përpiqet të shpikar miq për të fshehur frikën nga gara. Unë nuk kam përfunduar në krahët e askujt, isha dhe jam i lirë, Lulzim Bashën e solle, mbajte dhe ta fali partinë, me mua i ke bërë hesapet gabim, do të çmontoj ty dhe autokratin e qeverisë. Regjimi Rama Berisha është i përbuzur nga shqiptarët dhe me që ke mbështetje dil në garë mos u fshi si frikacak, mbyllet postimi në Facebook i Salianit. Socialistët kërkojnë që në qendër të reformës territoriale të jetë shërbimi ndaj qytetarëve dhe jo numri i bashkive. Arbian Mazniku thot për Vision Plus se nuk ka kohë për të humbur dhe se korriku duhet të jetë afati i fundit. Në të kundërt, sipas tij, reforma mund të shtyhet deri në vitin 2031. Ndarja e hartës territoriale nuk duhet të jetë fokusi kryesor i reformës. Këtë qëndrim mbajti bashkëkryetari socialist i Komisionit të Posaçëm Arbian Mazniku, i cili theksoi se bisedimet në kuvend duhet të kenë parim kryesor rritjen e cilësisë së shërbimeve të bashkive, si dhe shtimin e ekspertëve në institucionet vendore. Unë ndoj që është shumë e rëndësishme tani që të mos ngecim këtë diskutim i hartës. Ndaj dhe ne është shumë e rëndësishme të diskutojmë si i mundsojmë bashkit që t'i ofrojnë më mirë këtë shërbime. Qoftë jo nga ana e kompetencave, qoftë jo nga ana e elementeve ligjor, qoftë nga ana e financave të nevojshme për të ofruar siç duhet të shërbim dhe duke fokusuar diskutimin këtu dhe jo aq shumë këtë elementi i hartës dhe ndarjes, i cili unë e mirë kuptoj është më i thjeshtë nga njerëzit për ta kuptuar, është dhe pak emocional, është dhe pak tifozlik zone. Por ky nuk është thelbi. Thelbi është si i bëjmë bashkit. Por si shikon mazhoranca qasjen e opozitës, e cila është prehur se nuk dëshiron përsëritje të gabimeve të bëra gjatë diskutimeve në vitin 2014. Në momentin që e bëjmë diskutimin për hartën, rrezikojmë dy elemente. Rrezikojmë një që ta bëjmë këtë lojë kungulleshkash, thot populli, pra pse kaq po jo aq, po pse kaq po jo aq, dhe dyta ta ngushtojmë diskutimin në element elektoral. Unë mirë kuptoj faktin që opozita mendon që po të jenë më shumë, ndoshta do fitojmë më shumë bashki, por ky nuk është sërish nuk duhet bërë si një kalkulim për zgjedhjet e radhës, as për zgjedhjet e radhës pas këtyre zgjedhjeve të radhës. Megjithatë, debate dhe mos pjesëmarrja e së djathtëve më herët vonoi procesin, ndërsa për Maznikun, korriku mbetet afati domosdoshëm. Ne humbasim këtë moment, pra 2027-ën për ta bërë reformën. Ta bëjmë 2031-shin, do duhen 4 vjet deri në 2035-ën që të ajustohet situata dhe kemi humbur në thelb një dekadë. Komisioni i Reformës ka nisur turin e takimeve në çdo qytet, një tur që do të vijojë deri në fillim të muajit maj. Bordi i transparencës vendosi çmimet e reja tavan sipas të cilave nafta dhe benzina do të shiten më shtrenjtë. Autoritetet argumentojnë se rritja e çmimit të karburanteve është pasojë e paqëndrueshmërisë në tregjet globale. Çmimi i naftës u rrit sërish këtë të shtunë në tregun vendas. Në mbledhjen e fundit, Bordi i transparencës vendosi që 1 litër naftë të shitet 4 lekë më shtrenjtë, duke vendosur tavanin prej 206 lekësh për litër për pikat e karburanteve. Më shtrenjtë do të paguajnë edhe ata që kanë mjete me benzinë. Sipas vendimit të bordit, litri i benzinës do të kushtojë 181 lekë nga 176 që ishte, pra 5 lekë më shumë, ndërsa gazi do të vijojë të tregtohet në kushte të lira të tregut, pa ndërhyrjen e Bordit të Transparencës, i cili që prej riaktivizimit nuk ka marrë vendime për të vendosur çmime tavan për gazin. Këto çmime të reja për naftën dhe benzinën që do të jenë në fuqi deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, vijnë pas ndryshimeve që janë regjistruar në tregjet ndërkombëtare në ditët e fundit. Aktualisht në tregjet e huaja, nafta bruto Brent tregtohet në rreth $106 për fuqi, nga rreth $100 që ishte 3 ditë më parë.
Luhatja e vazhdueshme e çmimit të karburanteve në vendin tonë ka krijuar pasiguri për zhvillimin e mëtejshëm ekonomik, sepse rrezikohet përsëritja e një krize çmimesh si në vitin 2022. Ndërkohë, shoqatat e bizneseve kanë shtruar disa kërkesa para qeverisë, duke kërkuar mes të tjerash ose rishikim të skemës së taksimit ose subvencionim, në të kundërt rritja e çmimeve rrezikon të përshkallëzohet. Gjykata e shkallës së parë në Gjirokastër ka liruar nga qelia 3 të arrestuarit pas vrasjes së 30 vjeçarit Endri Goxhaj më 21 prill në Memaliaj. Në lidhje me këtë ngjarje janë shpallur në kërkim shtetasit Donaldo Nelaj dhe Marialdo Nelaj, të dyshuar për vrasje me dashje. Dali Nelaj dhe Aldo Kalemi u arrestuan nga policia për veprat penale, vrasje me dashje, kryer në bashkëpunim dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe i municionit, ndërsa Ermal Mataj u arrestua me akuzën për veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Tashmë të tre do të hetohen në masën e sigurisë arrest shtëpie. Nga hetimet ka rezultuar se gjatë përplasjes fizike dyshohet se Endri Goxhaj ka qelluar me armë zjarri në drejtim të Dali Nelës, duke lënë këtë të fundit të plagosur. Pas kësaj, dy vëllezërit Donaldo dhe Marialdo Nela kanë reaguar duke qelluar me armë zjarri në drejtim të Goxhajt, i cili i përpasoi ndoroi jetë gjatë transportimit për në spital. Një kontrolli i befasishëm u zhvillua mëngjesin e kësaj të shtune në ambientet e paraburgimit të Vlorës, ku angazhuan mbi 70 forca policie. Sipas informacioneve, efektivët kanë kontrolluar çdo qeli, si dhe ambientet përreth institucionit në kuadër të një aksioni për evidentimin e sendeve të jashtëligjshme. Mësohet se janë gjetur dhe sekuestruar disa sende brenda qelive. Albin Kurti ka bërë një hap për të lejuar që vendi të mos shkojë në zgjedhje. Ai ka propozuar partive kryesore të opozitës të zgjedhin 3 emra për president. Figurat sipas vetvendosjes duhet të jenë unifikuese dhe jashtë skenës politike. Lëvizja vetvendosje Albin Kurtit ka bërë me dije se i ka kërkuar 2 partive opozitare, pra PDK-s dhe LDK-s, të paraqesin së bashku 3 kandidat për presidentin e ardhshëm të Kosovës, në mënyrë që të shmangen zgjedhjet e parakohshme. Ftojmë PDK-n dhe LDK-n që së bashku të propozojnë 3 emra, nga të cilët do të mund të zgjidhet presidenti i ri nga legjislatura e 10. Këta 3 kandidat duhet të jenë figura unifikuese me integritet të lartë qytetar e kombëtar, me kontribut të dëshmuar në jetën profesionale dhe shoqërore dhe jashtë skenës aktuale politike. Thirrja e partisë në pushtet, e cila sipas saj vlen deri të dielën në mbrëmje, vjen teksa një afat kushtetues për zgjedhjen e presidentit mbaron të martën. Vetvendosja theksoi në Facebook se do t'i tërhiqte kandidatët e deri tanishëm të saj nëse 2 partitë opozitare i sjellin 3 emrat e kërkuar. Për këta të 3 do të siguroheshin së paku 90 nënshkrime të deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Me atë rast, paraprakisht do të tërhiqeshin nga kandidatura zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme dhe diasporës Glauk Konjufca dhe deputetja doktor Fatmire Mulhaxha Kolçaku. Presidenti i Kosovës zgjidhet me 2/3 e votave në 2 raundet e para të votimit, apo me 61 vota në raundin e tretë, por nevojiten 80 deputet në sallë që seanca të mund të mbahet. Ermion rrugëtimi Fermon VIP duke u tërhequr nga gara me vullnetin e saj. Spektakli të premtes u dominua nga emocione të forta, teksa vëllai i Fabiolës i kërkoi asaj të ndërpriste raportet me Adionin. Surpriza nga familjarët pati edhe për konkurrentë të tjerë. Mbrëmja e 9 e spektaklit më të ndjekur të momentit, Ferma VIP erdhi me një larmishmëri emocionesh, vendimesh të forta dhe zhvillimesh të papritura që ndryshuan rrjedhën e lojës. Prajmi u hap me një vendim që askush nuk e priste. Ermiona kërkoi në mënyrë të menjëhershme ndërprerjen e rrugëtimit në ferm. Edhe pse eksperienca e saj zgjati më pak se 2 javë, fermerja vendosi të tërhiqej nga gara, duke e bërë këtë largim një nga më të papriturit deri më tani. Unë do ta lej tani në këtë moment, Arbana. Largimi i saj u bë pas leximit të verdiktit të publikut, ku ajo dhe DJ Bujaka rezultuan më pak të preferuarit e kësaj jave. Pas këtij momenti, vëmendja u zhvendos tek sfida e radhës. DJ Bujaka, i cili ishte më pak i votuari nga publiku, shkoi në një sfidë me Mozën dhe Ervinin. Në sfidë së bashku me Bujakën do të shkojnë Ervini
dhe Mimoza. Në këtë përballje të fortë, ishte Moza ajo që arriti të siguronte fitoren, duke çuar DJ Bujakën dhe Ervinin në një televotim kok më kok. Tashmë fati i tyre mbetet në dorën e publikut, i cili do të vendosë të hënën se kush do të largohet përfundimisht nga gara. Kok më kok në një televotim të cilin e deklaroj zyrtarisht të hapur. Ndërkohë tensionet brenda fermës i arritur ndjeshëm. Fermerët duken të ndarë qartë në dy kampe rivale, duke bërë konkurrencën për çmimin e madh edhe më të fortë. Shkeljet e vazhdueshme të rregullave kanë ndikuar drejt për drejt në fondin e çmimit, i cili ka pësuar një ulje drastike duke zbritur nga 200.000 euro në 149.000 euro. Një tjetër moment kyç i mbrëmjes ishte surpriza që tronditi jo vetëm Fabiolën, por edhe raportin e saj me Adionin. Vëllai i saj Fabioni hyri papritur në ambientet e fermës, duke shprehur hapur shqetësimin për afrimitetin e saj me fermerin. Me një qëndrim të prerë, ai i kërkoi motrës të largohej nga gara dhe të rishikonte raportet e saj. Përballë këtij presionit familjar, Fabiola vendosi të vijojë rrugëtimin, duke planuar të shkëputës marrëdhënien me Adionin, një vendim që pritet të ndikojë në dinamikat e ardhshme të lojës. Në një kontrast emocionesh, mbrëmja solli edhe një moment të ndjerë. Rrëfimi i kresës preku thellë publikun dhe fermerët, duke zbuluar një anë më personale të brishtësisë së saj. Surpriza nga babai shtoi edhe më shumë emocionet, ndërsa mesazhet dhe këshillat e tij u kthyen në një nga kulmet më njerëzore të kësaj nate. Mes largimeve, përballjeve, tensioneve dhe emocioneve të forta, mbrëmja e 9 e Ferma VIP konfirmoi edhe një herë se loja ka hyrë në fazë vendimtare. Ndaj, mos u mbisni asnjë moment, live 24 orë si dhe në përmbledhje ditore në orën 17 në ekranin e Vision Plus. Natën! Shijojeni mbrëmjen! Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.